Disfata e thellë në zgjedhjet vendore të 14 majit ka sjell në vëmendje nevojën për riorganizimin dhe zgjedhjen e drejtuesit në Partinë Demokratike, e cila që prej dorëheqjes së Lulzim Bashës më 21 mars 2022 është në kaos dhe ndarë në dy kampe. Gazmend Bardhi, i cili përkohësisht po mban dy postet më të rëndësishme në parti pas kryetarit, ato të sekretarit përgjithshëm dhe kreut të grupit parlamentar, ka thirrur sot deputetët dhe nesër gjithashtu kryesinë e Partisë Demokratike me qëllim organizimin e partisë. Në këto mbledhje veçanërisht do të propozohen hapat që duhet të ndërmarë PD në ringritjen e saj, përfshirë zgjedhjen e kryetarit të ri.